Një tjetër rast me koronavirus është shënuar në Shkodër. I prekuri është një oficer i policisë gjyqësore. ABC News kontaktoi me të prekurin dhe mësoi se ai prej disa ditësh ka patur një temperaturë të rritur. Prej 5 ditësh kam patur temperaturë jo më të lartë se 37 gradë gjysëm dhe asnjë shenjë tjetër që lidhet me koronavirusin. Por prej merakut se nuk po kuptoja se pse nuk po më binte temperatura, kërkova të më bëj testi. Më pas përgjigje analizës rezultoi pozitive. Zotëria sqaron më tej se nuk ka asnjë dyshim se kush e ka infektuar, pasi puna që ai bën e lidh me shumë njerëz. Për momentin thekson se së bashku me familjen e tij ndodhen në banesë të vetë karantinuar. Ndërsa mësohet se strukturat shëndetësore kanë porositur punonjësit e prokurorisë të marrin masa për tu vetë karantinuar deri në datën 30 mars. Një ditë më parë, pozitive ka rezultuar edhe një grua nga Shkodra, e cila ishte shtruar në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë. Më herët 62 vjeçaria ka qëndruar për disa javë tek bija në Tiranë, ku shfaqi dhe shenjat e para të COVID-19. Mësohet se dhe djali i zonjës është një prej të infektuarve. Në datën 13 mars, ai ka rezultuar pozitiv.